Shqipëria ka përmirësuar vlerësimin e faqjet të kreditit Standard & Poor's nga B+ në BB-. Ky treguesi sipas kësaj agjencie vjen për shkak të përmirësimit fiskal dhe pozicionit të jashtëm të vendit. Më konkretisht, kontribut kanë dhënë menaxhimi i matur i financave publike, rritja e sektorit të turizmit në 4 vitet e fundit, fluksi i valutës së huaj, faktorë të cilët garantojnë qëndrueshmëritë e ekonomisë. Agjencia vlerëson se ekonomia e Shqipërisë është rritur me një mesatare mbreslënse prej 5.8% në vit gjatë 3 viteve të fundit, duke përmirësuar njëkohësisht parametrat e financave publike. Ky tregues ka çuar në një reduktim të konsiderueshëm të borxhit publik nga 74.5% e prodhimit të brendshëm bruto në vitin 2020 në një vlerësim prej 58% në vitin 2023. Standard & Poor's vlerëson se Shqipëria ka forcuar gjithashtu bilancin e saj të jashtëm. Kjo i atribuohet akumulimit të aseteve publike, kryesisht rezervave valutore dhe të ardhurave në rritje të shërbimeve nga sektori në zhvillim i turizmit. Agjencia vlerëson se Shqipëria do të ndërmarrë hapa institucional në mbështetje të ofertës së saj për antarësim në Bashkimin Evropian deri në vitin 2030. Megjithatë, sfidat e brendshme kërkojnë reforma të vazhdueshme strukturore për t'u harmonizuar me akuis të Bashkimit Evropian.